before you me honen. Që edhe djelit jam e ranen. Na kalodh gërbeti, 27 vjetë bashkë na kalodh. Do shta, dikur në vjeshtë në shëntua. Kur gjete binin e dënit e shim. Kur t'je shumë fusht me motiv me vullnat, dhe qysh kur t'kthejsh edhe bëm bum. Kush nuk e prat. Po edhe na jemi pompos. Kur dalim në televizion, dojmë gjithçush me dhes. Ma me zemër edhe ma me dëshirë të madhe jam këtu.